Ka përfunduar me sukses Festivali i Teatrit të Kukullave Xhinxifilo në Pogradec, ka qenë trupa e Teatrit të Kukullave Pirozëci nga qyteti Pogradecit që ka interpretuar natën e fundit të këtij festivali. Për të gjithë voglushët pjesëmarrës, ata kanë sjellë në sallën e Qendrës Kulturore Lazgush Poradeci shfaqen një ndodhi në liçen. Në edicionin e 17 të Festivalit Xhinxifilo, kanë interpretuar 7 trupa nga qytete të ndryshme të vendit, por edhe nga shteti fqinj Maqedonia e Veriut. Të shumtë ka qenë voglushët, të cilët e kanë ndjekur me kënaqësi këtë festival gjatë 4 netve. Për drejtorin e Qendrës Kulturore Pogradec, Eritan Kamolli, vazhdimësia e këtij festivali, por edhe mesazhet e përcjella nga trupat e teatrit, e bëjnë këtë edicion mjaft të suksesshëm. Kemi përfunduar me sukses festivalin e Teatrit Kukullave Xhinxifilo, ishte edicioni 17 që zhvillohet në qytetin e Pogradecit. Tashmë ky festival është bërë një festival tradit, një fest simbol për fëmijët dhe për të rritur në qytetin tonë. Pjesëmarrja ishte mjaft e gjerë, ne kishim përzgjedhur 7 trupa pjesëmarrëse, ishte trupa Elbasanit e cila hapi si parë në festivalit, ishte trupa e Korçës, trupa e Shkodrës, ishte trupa e Tiranës, ishte trupa e Beratit, ishte trupa e Teatrit Pinokio nga Maqedonia e Veriut e Tetovës, si dhe në fund mbylli festivalin trupa e Teatrit Kukullave Pirozëci të qytetit Pogradecit. Ishte një festival shumë i mirë, mendoj edhe mesazhet që përcollën nga shfaqjet e trupave ishin në plotë kuptim për fëmijët, për jetën e tyre. Unë shpresoj që ky festival të vazhdojë sërish edhe vitin tjetër sepse është një le të themi një festë dhe një ndihmë shumë e madhe edhe për fëmijët, jo vetëm për argëtimin e tyre, por edhe për mesazhet që trupat përcjellin në shfaqjet e tyre. Unë gjithashtu falenderoj të gjitha trupat pjesëmarrëse për këtë festë kaq të bukur që na zhvilluan në qytetin tonë dhe uroj sërish kthim të mbarë dhe vazhdimësi të festivalit. Prej datës 14 qershor deri në 17 qershor, salla e Qendrës Kulturore Lazgush Poradeci është e mbushur me voglushët të cilët kanë shijuar interpretimin e secilës trupe në skenë.